Do flasim për një luftëtar të shquar, për Mujo Ulqinakun, heroin shqiptar të rezistencës. Më 9 prill të vitit 1939, organizoi qendres të armatosur kundër pushtuesit fashist italian. Në mëngjesin e 7 prillit 1939, ushtria fashiste italiane, prej 35 deri në 40.000 vetësh, e sulmoi Shqipërinë, duke zbarkuar në Durrës, në Vlorë, në Shëngjin dhe në Sarandë. Në Durrës, ushtri e vogël shqiptare drejtuar nga Mujo Ulqinaku i bëri qendres pushtuesit. Ushtarët italianë zbarkuan në bregun e Durrësit, por u detyruan të zbrapseshin det, masi në breg i priti mitrolozi Mujo Ulqinaku, që mbronte trojet e veta. Ushtarët italianë zbarkuan disa herë në breg, dhe po aq herë edhe u zbrapsen. Por, ushtria pushtuese ishte shumë të numur, dhe Mujua nuk mund t'i bënte ballë për shumë kohë. Veç se sa që gjallë, ata nuk kaluan dot. Në këtë mbrojtje trualit vet, Mujo Ulqinaku ra heroikisht dhe u bë kështu dëshmori pari atë dheu në luft kundër pushtuesit fashist. Aktit heroik të Mujo Ulqinakut i kushtohet busti i vendosur pran kullës së kalas së Durrësit. E emrin e ti e mbajnë rrugë, anije, shkolla. Purimet e kohës bëjnë të ditur se qytetarët e Durrësit thonin se italianët kishin lënë 400 të vrarë, dërsa italianë deklarojnë se në tërë Shqipërinë kishin humbur vetëm 12 vetë. Por është e qartë se vetëm Durrës u vran rreth 200 italianë edhe 700 në gjithë Shqipërinë. Sikur se numri i shqiptarëve të vrarë ka qenë ndoshta edhe më i madh. Në portin e Vlorës nuk pati ndonjë qendres të madhe, por trupat motorcikliste italiane ranë në prit në rrugën jashtë qytetit, ku psuan humbje në njerëz. Zbarkimin e Shëngjinu kundërshtua nga një grup jo më shumë se 40 vetësh, gjatë luftimeve dhe pati 6 ose 7 vrarë prej se cilës parë. Tashmë rruga për në Tiranë ishte e lirë nga gjitha drejtimet. Por cilat ishin zhvillimet në Shqipëri në prag të pushtimit fashist? Më 8 janar të vitit 1939, kryetari i qeverisë fashiste Benito Mussolini miratoi planin e Conticianos për pushtimin ushtarak të Shqipërisë. Ahmet Zogu mori disa masa kundër planeve italiane. Ambasadori italian në Tiranë protestoi për këto masa. Ndërkohë në Italinë e Jugut u përqendrua forca ushtarake i do të realizonte pushtim. Më 25 mars 1939, Ahmet Zogu ju paraqit një projekt traktat nga qeveria italiane, që sinonte në nënshtrimin e Shqipërisë, por Ahmet Zogu e lanë heshtje. Pasi u përsërit më 2 prill, ju paraqit ultimatumi me afat deri në orën 12 të datës 6 prill. Më 5 prill 1939, qeveria shqiptare i paraqiti ministrit italian në Tiranë kundër propozimet, në cilat kërkohej të përfundohej një konvent ushtarake dhe të përcaktoheshin rrethanat kur ushtria italiane mund vendosej në Shqipëri. Më 6 prill pas dreke, Parlamenti shqiptar hodhi poshtë ultimatumin e Benito Mussolini. Populli shqiptar ndjeu rrezikun e pushtimit. Ai shpërtheu demonstrata dhe i kërkoi qeverisë të organizonte qendresën. Demonstruesit shkuan përpara pallatit mbretëror në Tiranë për të kërkuar armë. Gardishmërisë së kosovarëve për të ardhur në ndihmë vëllezërve tyre, qeveria jugoslave ju kundërvu me mbylljen e kufive. Zogu nuk mbathi pingat dhe nuk ndjeshi armët për ta mbrojtur Shqipërinë, sikurse kishte premtuar. Por mbathi këpucët e modës italiane dhe së bashku me krejt familjen e gjerë, me arin e tubuar dhe me disa adjutant besnik, i kutinës si një hajnë nga atë dhe u i pushtuar. Fillimisht u vendos në Greqi e prej andej në Evropë. Ja si e përshkruan okupimin fashist të Shqipëris publicisti frances Hubert Boucher. Dhe gjojeni, e pash të vdes Shqipërin, Durrës ju zgjua këtë mëngjes të së premte së shenjtë si zakonisht. Në port ishin ankoruar dy anijet vogla të përhimta, me pamje peshkaqeni dhe që mbanin flamurin e madhërisë së tij, perandorit Italisë të Etiopisë. Të tjera anije ndë të hapur, disa milje larg, po patrullonin si me pamje të pafajshme. Befas, një skuadrilli ajrore grupuar si patat e egra që mërgojnë, kalon gjithë gumzhim në lartësi të ulët, duke shurdhuar zonën me bubullim në mira kuaj e fuqinë oshtim. Të jetë val një sinjal? Kur i gjizore si lurues shfaqen në horizont me ndërqimet ku që remta, topi gjimon, grika 380 mm të marinësave bjellin vdekjen nga mitrolozët mbi shtëpit e bëra në shumicën e tyre me kjerpiqe të rasa, por edhe shtëpit prej guri nuk është se rezistoj më shumë për balati shiu të plumë të qeli. Popullësia që në shumicën e saj merët me peshkim,
Meteoruan krejt të humbur pyet në këtë të premtet shenjt përse qielli po zëmrohet dhe po u dërgon zjarrin e skëterës. Ti jetë valë fundi botës? As pak. Është thjesht dëshira e zotëris Mussolini që po vihet në jetë. Kërkon të vërë Shqipërinë në hap, se na qënë ka vend mesjetar, me zakone barbare, me mbret të rartar. Gratë me ferëgjet që fluturoj nga era, e rendin sa djatë të smajtas duke kërkuar një strehim, sa që sharake. Në këtë vend me zakone patriarkale, ku njerëzit nuk kanë shumë kërkesa nga qytetërimi, pikërisht strehime nuk ka. Kasolet e vogla për gjatë bregut fluturoj në ajer nga shpërthimet. E me gjitha të, me të kaluar të shtangurit e parë, burrat, ata shqiptarë të guximshëm që nuk i tremben barutit, shpejt e mblodhën veten. Kanë rëmbyer dy fekët, martina, të vjetra ndoshta, por që vetëm duart e tyre din t'i përdorin. Rëmujazi, por të vendosur, marrin për nga porti, ku disa mole të prekur nga predhat me kitjet shkurtër, shfaqin tashmëronim të plot. Ushtarë dhe madhërisë ti, zotëris Viktor Emanueli III, zënë të zbarkoj. Barkat më dha mbushur dëng me ushtare armë moderne kërkojnë të arrinë bregu. Disa plumba fshikullojnë si përfaqen e ujit për rreth barkave. Disa prej tyre veç kur shpërten zjarë breshërie që i bën barkat luhatën, tronditur nga mitrologju. Më në fund një barkë ja afrohet ranishtes dhe me njëherë, pas tërhimit, pas një kodre ranore, ushtarët montojnë mitrologjës të rëndë dhe tak-taku vdekje prurës një skëngën e ti të kopshme, ndërkohë që një zjarë breshërie mushtjetash të bersalierve ka për tabel qitje shqiptarash që fshihen si të mundin prapa barkave të përmbysura apo prapa hekurave ku lidhen balamarët. To paterën vjojnë bombardimin dhe në ngoditje në tyre, trupat mund vazhdojnë pa u dëmtuar zbarkimin. I janë në raportin 100 italian me një shqiptar. Lufta shte prepa barabartë. Për më tepër që tashmë kitë si që shqiptarë janë zirë jashtë lufte. Metalurgje e fuqishme italiane në formë predhash e armësh të blinduara, nga dhe një ndaj guximit tyre të shpëruar dhe ndaj dy feqeve të vjetruar. Mussolini mund të thotë sa të dojë në përmjet agjensi Stefani, se gjakur o dhe rëke dhe se trupat e ti pushtuan qytetet shqiptarë, pavarësisht nga një mbrojtje heroike të ushtarëve shqiptarë. Kjo ishkon për 7 aleatëve ti, gjithë shka mbaroj. Mbirnojat në ty mund të vendosë tani flamuri italian për të festuar këtë ngadhim të lavdish marmës. Disa fmi qajnë mbi kufomat e nënave tyre mbuluar me gjak të freskët, duke shikuar sy shqyër ata ushtarë trimosha me pendë gjithë ngjyra ma i kapele që valvitet nga era e fitores. 101 të shtënat me topa një ditë më parë, paqësore këto për të lajmëruar ardhje në jetë të princit trashëgimtar Legasogur, pasuan gjëmimin e topave duqës për të lajmëruar një jetë të lumtur, duke çliruar popullin shqiptar nga zgjedhja e një plutokrati. Sepse kishte mbetur në Evropën e mekanizuar në kul edhe një ishull i vogël njerëzish me zakonet e tyre të lashta, që hanin bukën e thekrë, shpinin qumështin e dhive, këndonin luginave baladat e të parve. Kështu shkruan Radio Kosova e Lirë në publikimin cili t'ju referova. Ja pra, kjo ishte historie mujo Ulqinakut, i cili lindi në Ulqin, në familjen e i detarit Varfër në vitin 1816. Ju mund pyesni, a vazhdon të nderohet kujtimi këti heroi të rezistencës, ndoth rallë dhe vetëm në Durrës. Breziri vështirë se i një kontributet e atyre gjithan jetën për trojet e Shqipërisë, të pushtuara kohë pas kohë nga Serbia, Italia dhe Greqia. Faleminderit.